Nga veriu në jug, Shqipëria u vizitua nga mbi 10.1 milion turistë të huaj për gjatë vitit 2023, rekordi cili pritet të kapërcehet për sëri këtë vit. Presni për 2024-ën që të jetë paqim barsa 2023-shi dhe pse jo me një rritje të numrit të turistëve që do vinë në vendin tonë. Rezervimet për pushimet verore e ka nisur, thot ekspertja Jeta Hoxha, e cila thekson se shqiptarët nuk heqin dorë nga Turqia, edhe pse këtë vit është pak më shtrenjtë. Duan paketat all inclusive dhe dije që pushimin me duar në Xhepa ato i kanë në Antalya në Bodrum. Pushimet janë aty me vitin e kaluar. Ka një trend pak në rritje, por jo të themi në një rritje shumë e madhe krahasuar me vitin e kaluar. Paketa turistike e Shqipërisë këtë vit do të jetë më e kushtueshme edhe pse jemi në javët e para shtrëntimi i dhomave të hoteleve është i dukshëm. Çmimet janë paksa më të larta krahasuar me vjet. Kjo gjë është shfaqur dhe në pjesën e hoteleve që kanë rritur çmimet. Një rritje 5-7% krahasuar me vjet. Turistët që vinë në vendin tonë ato bëjnë një kombinim që zgjedhin edhe pjesën e plazhit, edhe kulturën e vendit tonë. Rezervime kanë nga Holanda, kanë nga Rumania, kanë nga Franca. Ekspertja thot se mund të shpenzosh më pak nëse rezervimin e pushimeve e bën disa muaj më parë. Pushimet për në moment të fundit dihet që çmimet ndryshojnë. Mungesa e punonjësve të kualifikuar dhe cilësia në shërbim mbeten shqetësim edhe për këtë sezon. E kemi vënë edhe vjet dhe besoj se do aplikohet edhe këtë vit marrja e të huajve, le të themi që kanë ardhur nga jashtë për të punuar gjatë pjesës së sezonit turistik sepse dihet që nuk mund të përballohet dot gjithë ai fluks. Bumi turistik i vitit që lan pas është shënuar më së shumti nga shtetat që vinin nga Europa juglindore sipas Instat, ku bën pjesë shtete si Italia apo vendet e Ballkanit që dominojnë turizmin ton.